I nderuari Zotri Isak Skënderi, drejtor ekzekutiv I organizatës Voice of Roma Ashkali and Egyptians, të nderuar përfaqësues të shoqërisë civile dhe të mediave, zonja dhe zotri. Jam I lumtur që sot po takohemi në samitin e Ballkanit Perëndimor kundër diskriminimit Racor, që për herë të parë organizohet nga Qeveria e Republikës së Kosovës. Ky summit ka për qëllim krijimin e një praktike të mbledhjes së aktorëve kryesor për të diskutuar se si vendet e Ballkanit Perëndimor mund të luftojnë diskriminimin ndaj komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian, duke bashkëpunuar dhe ndarë praktikat më të mira institucionale në mënyrë që të rritet mirëqenia e të përmirësohet cilësia e jetës së komuniteteve në vendet e rajonit tonë. Na duhet angazhimi përbashkët që të gjithë qytetarët tonë të ndjehen e të jenë pjesë e barabartë, si edhe vlerë shtuar e shoqërisë. Krahas ndërgjegjësimit institucional si piknisje, na duhet puna e përbashkët edhe me qytetarët. Pra, përgjegjësi institucionale, por edhe vetëdijsim shoqëror. Sot do të flasim dhe do të dëgjojmë për shembujt e mirë të bashkëpunimit, të cilët duhet të ndjekim, duke vepruar aktivisht për përmirësimin e mirëqenies së të gjithë qytetarëve tonë, që të çojmë përpara zhvillimet pozitive në aspektin e mbrojtjes, promovimit dhe të zbatimit të drejtave të komuniteteve, duke qenë vetëdijshëm se ka ende shumë sfida e se gjendja e komuniteteve nuk është e mirë si nga aspekti I diskriminimit, po ashtu edhe nga ai I varfërisë edhe I mungesës së shansave në aspektin socioekonomik. Progresin e zhvillimit të shoqërive tona mund ta masim jo me atë se sa mirë jetojnë ata që kanë më shumti, sepse ne dimë që ata që kanë më shumti ja bëjnë çarën vetes kollaj e shpejt, por ata të cilët kanë më pak. Andaj si kryeministri të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, pa dallim përkatësie etnike, feje apo prejardhje, angazhohem për të gjithë një lloj, por më së shumti e më së pari për ata të cilët kanë më së shumti nevojë. Qeveria e Republikës Kosovës do të vazhdojë përkushtimin e saj për të përmirësuar kushtet socioekonomike përmes gjithë përfshirjes dhe avancimit drejtave të komuniteteve. Institucionet tona mbeten të përkushtuara dhe të angazhuara për të ofruar mundësi të barabarta, duke ofruar edukim, punësim, shëndetësi dhe mbrojtje sociale për të gjithë njësoj e pa dallim, sepse shoqëritë tona janë të forta atëherë kur kujdesen për më të ndjeshëm. Një nga objektivat më të rëndësishme të qeverisë së Republikës Kosovës mbetet hartimi dhe zbatimi I politikave dhe legjislacionit që përmirësojnë dhe përmbushin të drejtat e gjithë qytetarëve në vend, sidomos me fokus grupet më të marginalizuara të shoqërisë. Po punojmë bashkë për të përmbushur synimet e programit të qeverisë, ku prioritet në kuadër të qëllimeve strategjike dhe objektiveve operacionale të zyrës së kryeministrit është edhe përmirësimi dhe avancimi I gjendjes së komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian. Me këtë qëllim kemi ndarë bursa për 100 nxënës të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian për studime në fakultet të edukimit. Në mënyrë që në të ardhmen e afërt në klasat tona anë mban Kosovës të mund të kemi mësuese dhe mësues të komuniteteve që japin kontributin e tyre për fëmijët e gjitha komuniteteve në Kosovë. Pra, jo vetëm bursa në përgjithësi, por bursa në veçanti për fakultetin e edukimit, për ata të cilët do t'i mësojmë më pas të tjerët. Gjithashtu kemi ndarë 500 bursa për studentë të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian në drejtime të tjera të studimeve përveç edukimit. Po këto 100 janë në mënyrë të posaçme për edukim. Kemi marrë vendim për të themeluar një mekanizëm për nxitjen, promovimin dhe bashkërendimin institucional të punësimit për komunitetet rom, ashkali dhe egjiptian në institucionet publike. Si vjet kemi zbatuar edhe programin për 100 praktikantë me prioritet për komunitetet, që ka dëshmuar se gjithë përfitojmë nga diversiteti në vendet e punës. Edukimi dhe punësimi janë të lidhur ngushtë me njëri tjetrin e motor I integrimit. Jam me shpresë që rritja jonë ekonomike dhe mbështetja dhënë për edukimin do t'i japin rrugë ndryshimeve të gjithëmbarshme pozitive, të cilat nuk e përjashtojnë askënd
të cilat nuk e lën asnjëri mbrapa. Të nderuar pranishëm, një pjesë e konsiderueshme e diskriminimit ndodh e përsëritet sepse ngelet në heshtje. Nuk lajmërohet, nuk raportohet. Një mekanizëm shumë i vlefshëm i kundër kësaj është edhe platforma digjitale për mbrojtje nga diskriminimi për komunitetet rom ashkali dhe egjiptian, e që është lancuar nga zyra për qeverisë të mirë nga zyrën e kryeministrit. Andaj uftoj që krahas raportimit tuaj ti inkurajoni antarët e komunitetit tuaj që ta shfrytëzojnë këtë platformë, sepse kjo do të na lehtësonte rrugën drejt zgjidhjeve për çështjet e ngritura nga qytetarët tonë. Barazia e qytetarëve është e garantuar në Republikën e Kosovës. Duke qenë të barabartë, jemi bashkë. Unë e kuptoj që kemi dallime dhe e pranoj dhe e respektoj dhe afirmoj diversitetin. Mirë po duhet ta kemi edhe solidaritet. E solidariteti është solidaritet në përpjekje. Nuk është solidaritet statik, është solidaritet në angazhim e sipër. Ne jemi solidar me ato që është me betejë, me ato që përpiqet për të drejta e njeriu e kundër diskriminimit. Pra, po diversitetit dhe po solidaritetit. Fakti që njerëzit janë të ndryshëm nuk do të thotë se s'mund të jenë barabartë. Të qenit të barabartë nuk lidhet me të qenit identik. Pikërisht pse jemi të ndryshëm, duhet të jemi të barabartë. Dikush është më i gjatë, dikush është më i shkurtër, dikush është më i pasur, dikush është më i varfër, dikush është fëmijë, dikush është i rritur, dikush në moshë të shtyrë, dikush grua, dikush burr. Pra, diversiteti është gjithandej, është vetë pasuria e jetës njerëzore. Mirë po, ky diversitet duhet të shoqërohet patjetër me solidaritet dhe pikërisht duke qenë të ndryshëm, duhet dhe do të jemi të barabartë. Të nderuar zonjë dhe zotëri, u dëshiroj edhe një herë mirëseardhje në këtë summit që po realizohet në bashkëpunim me organizatat e shoqërisë civile në Kosovë. Andaj në veçanti falenderoj për bashkëpunimin me zyrën për çështjet e komuniteteve në zyrën e kryeministrit, organizatat Vorae, Terre des Hommes, Fondacionin Hex dhe të gjithë aktivistët e të drejtave të njerëzit që janë sot në këtë sallë dhe ata të tjerë të cilët na ndjekin virtualisht. Jam mirënjohës e krenar me përfaqësuesit e komuniteteve që japin kontribut të vlefshëm në një varg pozitash brenda kabinetit qeveritar dhe komunave tona në ndërtimin e Kosovës sonë. Si kryeministri i Republikës së Kosovës, ju garantoj se qeveria jonë me gjitha mjetet që kemi në dispozicion do të qëndroj krah për krah me juve në garantimin e respektimin e të drejtave të njerëzit. Mbrojtja nga diskriminimi në shtetin tonë në rajonin e Ballkanit e mëtej varet drejt për së drejti nga suksesi i përpjekjeve tona të përbashkëta. Uroj që nga ky summit do të dalin propozime e nisma të reja, si dhe bashkëpunimi im të jetë sa më i frytshëm në shërbim të mirëqenies të secilit e secilës qytetare të vendit tonë. Ju faleminderit e sukses. Ju faleminderit i nderuar kryeministër. Atëherë në pamundësi për me qenë fizikisht kryeministri i Republikës së Malit të Zi, atëherë kemi me video mesazh dhe me njëherë do të shkojmë me video mesazh me kryeministrin e Malit të Zi. Ju faleminderit. Atëherë, për disa nga tresa teknike, vazhdojmë me drejtorin e organizatës jo qeveritare, zotrin Isak Skënderi. Të lutem i nderuar. Faleminderit shumë. Nëse të gjithë pajtohemi, unë e kisha prezentuar në gjuhën angleze. Dear Prime Minister, Mr. Kurti, Your Excellencies, dear guests, institutional representatives from the countries of the region, civil society representatives, ladies and gentlemen, dear friends, to know the level of racism in our societies
we only need to reflect on how we position ourselves towards the Roma and other ethnically marginalized communities, such as Egyptians, Ashkali, Calderash, name it. We only need to ask ourselves a question: how many of them do we know personally or have friends with? Even those among us who are part of our societies and who have open-minded and anti-racist attitudes are still a bit cautious when it comes to Roma, and they still, as the British would say, keep an eye open on these people. Centuries of actions embedded with such perceptions, causing oppression, discrimination, and exclusion, have made these behaviors a part of our DNA. The Roma see oppression as something completely normal because we continue to believe that asking for a bit more may provoke the non-Roma take away from us even this little we have. And for the non-Roma, if you oppress Roma, you do no harm. That's why many open-minded and anti-racist people usually have a second thought when they are faced with a situation to allow, or maybe not allow, Roma pass through their land. They're eager to use Romani workers for the dirtiest of jobs and pay them the pittance, or often not at all. Or pass by Roma, begging in the streets, kick their money box, and regard them as non-human, of course fully confident that the Roma arrived in this situation in life as a result of their own fault. In order to deepen your understanding on the root cause of racial discrimination, let me also say that as early as during the Industrial Revolution, the Roma people were kept in degrading conditions and excluded to make sure that the poor non-Roma didn't rebel against their fate and destiny. This ensured that whatever your station in life, there is always someone lower down that could do the dirty work and who could be exploited further so that you could survive in the system of exploitation. Today, in Kosovo, as well as in other Western Balkan countries, Roma people are trapped in a vicious cycle of exclusion. They do not enjoy their rights, they lack opportunity, without adequate health, social protection, and care. They're not empowered. An important number of Roma are confronted with a lack of opportunities to have access to the fast developments of digital skills required by the job market and the private sector. All of these are sustained by discrimination and anti-Gypsyism, which leads to disengagement, demotivation, and disinterest, again reinforcing exclusion. Lack of knowledge about the history of Roma, Ashkali, Egyptians, and their cultures, and widespread unconsciousness about essentialist and stigmatizing concepts are among the main drivers of anti-Gypsyism in Kosovo today. The consequences are especially severe if public servants and service providers act out of such stereotypes. Anti-Gypsyism is always negated by service providers who claim to treat everyone the same and that Roma themselves are passive and don't cooperate. Kosovo has some nuances in its own operational environment which translate into opportunities. With support from the Swiss government, we became one of the first countries to address anti-Gypsyism through a specific and targeted set of concrete planned actions. We believe that working towards social inclusion of Roma, Ashkali, and Egyptians in Kosovo, in combination of direct combating anti-Gypsyism through interventions, will create a stronger environment for change and improve chances for success. Our goal is to work for a truly multi-ethnic and multicultural society in Kosovo,
where Roma, Ashkali Egyptians, and other vulnerable groups are treated as equals by the state and the society, with access to the same opportunities as everyone else, and where Roma, Ashkali, and Egyptian people know their rights and their societal responsibilities. A Kosovo where we can have decent employment both publicly and privately, working with dignity to provide for our families, where we have access to and make use of decent public quality infrastructure, where services are available and accessible locally. A Kosovo where the health system improves our life expectancy. A Kosovo where Roma, Ashkali, and Egyptian women are not oppressed and underrepresented. We, at Voice of Roma, Ashkali, and Egyptians, together with our partners from Terdezom and HEX, as part of our social justice intervention, believe that if anti-Gypsyism is in the public, institutional, collective, and individual consciousnesses and is recognized as a root cause for exclusion and is being acted upon, with clear pathways to social inclusion, the quality of life of Roma, Ashkali, and Egyptians as communities marginalized on the basis of their ethnicity will improve, and gaps in educational outcomes, employment, and decent living conditions will diminish. Raising awareness and improving the recognition of anti-Gypsyism and its negative effects is the first step to halt the widespread bias that currently exists. In order to better fight this phenomenon, it is essential to understand that it is not a minority issue. In order to combat it, our attention needs to shift from the Roma to ideology and behavior of mainstream societies. Roma inclusion will remain illusory as long as we do not confront anti-Gypsyism and racial discrimination as the root cause of exclusion. I'm looking forward to qualitative discussions with concrete proposals and ideas during our summit. I wish to thank the Office of the Kosovo Prime Minister for hosting this important event. I trust that we together can work towards a better society. Thank you. Ju faleminderit zotri Isako. Atëherë për shkaqe teknike nuk po mundemi me u lidh me kryeministrin e Malit të Zi dhe vazhdojmë me panelin e parë. Ftoj kryeministrin e Republikës së Kosovës zotrin Albin Kurti. Ambasadën e Zvicrës në Kosovë, zotrin Thomas Kalli. Ambasadorin e Bashkimit Evropian në Kosovë, zotrin Sozunjok. Ambasadorin e Ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotrin Jeffrey Hovenery. Zëvendës kryeministrin e parë dhe ministri i sistemit politik, zotrin Artan Grupi. Ministri të drejtave të njeriut, zotri Fatmir Gjeka. Dhe zëvendës ministrën e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale në Shqipëri, zonjën Denada Seferi. Ju faleminderit. Well, welcome to this panel. I think this will be a really great combination of perspectives and experience from the region and from within Kosovo to address this most crucial issue that we're talking about today. So specifically, what are the key factors for exclusion? We heard Director Isak speaking very passionately about the needs and what is being done in our countries across the region to address these. And what are the models of good practice, the suggestions for the future plans that we can then take from this conference, this summit, to make a meaningful difference in our countries in the weeks and months to come? So maybe, Prime Minister, I could turn to you first and ask for your thoughts in addition to what you shared at the beginning of the summit.
for this very important issue. Të falenderoj shumë Elizabeth, unë me këtë rast kisha dashur të kujtoj e përkujtoj një poet I cili për një kohë ishte edhe deputet, Kujtim Paqaku, I cili ka shkruar jo vetëm në gjuhën rome, por ka shkruar edhe në gjuhën shqipe, serbe, angleze e frënge. Edhe në një nga poezitë e tij, ai pyet deri kur. Kjo është një pyetje të cilën shtrohet nga çdo ëndrimtar, jo vetëm politikan, I cili dëshiron të bëjë jetën më të mirë për bashkëqytetarët. Deri kur? Ne e dimë se qytetarët tonë Roma, Shkali dhe Egjiptian shpesh nuk kanë standarde mesatare të jetës në vendin tonë. E dimë se ka aq shumë talente të pazbuluara vajza dhe djem të këtyre komuniteteve, por gjithashtu e dimë se shoqëria jo në tërësi po humbet pse po privohemi bashkarisht, jo vetëm ata, nga kontributi I tyre. Ne dimë që ka varfëri së bashku me dukuritë negative të se t'i sjell varfëria, se varfëria në njërin anë është pasojë e një strukture ekonomike e politike, por në anën tjetër është edhe shkak I shumë problemeve shoqërore. Dhe sikur se Kujtim Paqaku, edhe ne mund dhe duhet ta bëjmë pyetjen deri kur. Në poezinë e tij deri kur Paqaku vazhdoi kështu: në gjuhën e nënës fol me fëmijët, fletët e librit le të jenë krahët e tyre. Do të thotë se e ka parë që për shpëtuar nga situata e padurueshme, pas gjuhës anëtare menjëherë renditet arsimin. Gjuha institucionalizohet nëpërmjet sistemit arsimor dhe bëhet vlerë shoqërore. Edhe ne si qeveria kemi kuptuar rëndësinë e arsimit, veçanërisht për komunitetin Roma, Shkali dhe Egjiptian, dhe andaj kemi ndarë 500 bursa për nxënësit, më shumë se gjysmë atyre janë vajza, dhe këtyre komuniteteve për studime përveç në shkollat mesme I kemi ndarë edhe 100 bursa tjera, vetëm për nxënësit që duan të studiojnë të bëjnë mësuese ose mësues. Unë e mbaj mend kur kam qenë vetë si fëmijë, për mua mund të thuhet që nëna edhe mësuesja janë përgjegjëse për formimin dhe edukimin tim, si asgjë tjetër që vjen më pas. Pra, mësuesja ishte edhe nëna ishte mësues. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që kjo lidhje të forcohet me përkujdesje shtetërore, me buxhet për arsimin dhe me ndjeshmëri për ata të cilët kanë më shumti nevojë. Përmes Ministrisë për Komunitete dhe Kthim, në bashkëpunim me Bashkimin Evropian dhe IOM-in, këtë vit janë mbështetur 35 biznese start-up për komunitete rom, ashkali dhe egjiptian. Në kuadër të zyrës kryeministrit, zyra për çështjet komuniteteve, në bashkëpunim me ambasadën norvegjeze, ka gjetur praktika me pagesë për 100 praktikant me prioritet për të rinjt nga komunitetet jo shumicë. Kështu të rinjt nga komunitetet rom, egjiptian dhe ashkali, të cilët përndryshe do të kishin të vështirë, tash e kanë pasur mundësinë të fitojnë përvojën e nevojshme për të hyrë në tregun e punës. Unë po e ritheksoj që duhet të kujdesemi për familjet dhe duhet të kujdesemi për arsimin, por duhet të kujdesemi edhe për ekonominë, sepse pikërisht kujdesi për ekonominë, ku romët, ashkalit dhe egjiptianët do të kenë shansin për punë, atyre u rregullon gjendjen familjare e gjithashtu edhe sistemin ton arsimor në përgjithësi. Shkolla është vendi ku fëmia e takon shtetin. Dhe shteti ynë duhet të dëshmohet tek shkolla. Me këtë rast ju kisha bërë thirrje të gjithë romëve, ashkalive dhe egjiptianëve, mos u mjaftoni me përfshirje. Kërkoni pjesëmarrje.
Se përfshirja nënkupton që ai I cili është lart të përfshin ty që je poshtë. Përfshirja ka hierarki. E pjesëmarrja na bën barabartë. Gjithashtu, jo vetëm integrim, po çlirim. Sepse të qenit I përjashtuar, të qenit I marginalizuar, është çështje e lirisë. Nuk mund të jesh edhe I marginalizuar edhe I lirë. Nuk mund të jesh edhe I përjashtuar edhe I lirë. Do të kesh liri, do të jesh I lirë, atëherë kur s'je I marginalizuar dhe kur nuk je I përjashtuar. Prandaj, jo vetëm integrim, po çlirim. Kur je I përjashtuar të mungon liria, dhe ke nevojë për çlirim. Edhe integrimi është integrim prej lart poshtë. Ty të integron dikush tjetër, një autoritet, një instancë si për teje, të integron ty që je poshtë. Prandaj nuk mjafton integrimi, duhet çlirimi. Mungesën e integrimit ne duhet ta paraqesim siç është në vërtet, mungesë e lirisë. Kemi nevojë për çlirim. Pra, sigurisht që po pjesëmarrje dhe po çlirim, sepse nuk mjafton përfshirja dhe integrimi. Dhe për ta përfunduar, vargjet e bukura të poezisë së Kujtim Paqakut, me shpresën se do të na motivojmë të gjithëve që të bisedojmë së bashku gjatë ditës së sotme dhe gjatë ditëve në vijim, vazhdojnë kësaj. Në gjuhën e nënës fol me fëmijët, fletët e librit le të jenë krahët e tyre, që nesër të mund të fluturojnë e të fluturojnë e të fluturojnë qiellet pa fund. Faleminderit. Thank you for sharing also that beautiful poem from Kujtim Paqaku, and also for those important reminders about the importance of language. Of course, in Kosovo last week we had the official status of Roma language affirmed in the municipality of Prizren as one of only 3 municipalities in the world where Roma has an official status, as it does in Gračanica as well. And also this important difference between participation and inclusion. So I would like to pass now to Ambassador Colley. Thank you very much for your embassy's support for this event. And perhaps you can share with us what you see as the priorities, the achievements for this important question of the key factors of exclusion. Thank you very much, Elizabeth. It's a pleasure being here. Honourable Prime Minister, dear colleagues on the panel, Ministers, Madam Deputy Prime Minister, ladies and gentlemen. Yeah, it's a real pleasure being here, also stressing the importance we as Switzerland attach to the topic, reflected also by the different activities we have been developing and we are still in. The diagnostics part, exclusion of Roma, Egyptians, Ashkalis, it's a segregation of the majority ethnic group in relation to these minorities. What I see, the figures I've seen, very few inter-ethnic marriages, distrust, negative stereotypes, hate speech, hate crime. Yes, also these kind of anecdotal stories you hear that the majority community does not really want to send their kids in the same classes with kids from the minority communities, school books that contain little information on the minority communities, that the employment rate in public institutions remain very low. And on the other side of the Roma, Ashkali, Egyptians, that the cases that are reported, cases of discriminations, these cases or these figures are very low. What is to do? I would say what is to do by everybody. Increase awareness that the Prime Minister was speaking about. The point diversity is an asset, is an enrichment. Speaking also about increasing awareness. The chain is as strong as its weakest link, or the well-being of a country is defined by the well-being of its weakest members. These are these general principles that I think are always worth to
to reflect upon and to try to put them into concrete actions. What to do by the majority ethnic community, be interested in what the Roma Ashkali Egyptians culture is, speaking about history, languages, traditions, all these elements that are so rich and not very well known, I would say, in the majority community. And just what to do by the majority, meet people. I would say the same thing towards the minority communities, meet people from other, speaking here about the majority communities. And also, yes, offer the opportunity to meet others, invite others to come to your home, to your school classes, and so on and so forth. Also, what to do on the minority community side, use the same treatment in your community, what you ask from the majority society, speaking about human rights and other issues. Yes, and participate, we have heard that from Prime Minister also, which is very important, participate ne marrim pjesë edhe në jetën politike dhe sociale të vendit ku jetoni apo në komunë. Pra roli I qeverisë vërtet dëshiroj të përgëzoj qeverinë e Albin Kurtit për angazhimin për të trajtuar çështjen e diskriminimit të Racor që prek specifikisht minoritetet rome, ashkali dhe egjiptiane. Gjithashtu krijimi I mundësive të barabarta vendeve të punës në administratën publike, kur flasim për veprimet afirmative, mbështetja me bursa dhe për bizneset fillestare, që përmendën nga kryeministëve që janë të rëndësishme. Zvicra, vendi im, ne jemi mjaft aktiv në atë fushë, gjithashtu sa I përket ambasadës, por e shihni që ka edhe organizata me bazë në Zvicër si që janë Heksi dhe Tersdeon, që janë mjaft aktive në një mënyrë mjaft pozitive. Dhe sapo kemi miratuar një fazë të re të bashkëpunimit tonë Zvicra me Kosovën dhe aty mbështesim. Kjo fazë re program tonë e mbështet specifikisht komunitetet Roma, ashkali dhe egjiptiane në Kosovë, e që duhet themi që ky është një zhvillim afatgjatë dhe kemi filluar para shumë vitesh. Si konkluzion, po, duhet ta bëjmë ndërlidhjen, për ta bërë ndërlidhje me atë që thash, antiegyptizmi është një fenomen që një kohë të gjatë tani të kemi kohë të gjatë për ta përmirësuar situatën, duhet të sigurohet përpjekjen e gjithëve, komuniteti shumicë, por edhe pjesën që duhet të kryhet nga komuniteti pakistan. Dhe me këtë ju dëshiroj gjithë juve një konferencë të pasur. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Thank you, Ambassador Kolli, and thank you too for all that your embassy does and for pushing your money where your mouth is. I think you're the only embassy, as far as I know, to actually employ somebody from the Roma community in the embassy. And this is the kind of model that we need to see a lot of. So thank you for those thoughts and inspiring us to that. And Ambassador Shunjok, can I invite you also? Na jep një pikpamjen tuaj për të. Faleminderit shumë Elizabet dhe faleminderit që më keni ftuar në këtë panel. Nderuar kryeministër, të nderuar ministra dhe ambasador koleg, nderuar zotëri Skënderi, përfaqësues të komuniteteve Roma, ashkali dhe egjiptian, të nderuar anëtar shoqërisë, nderuar pjesëmarrës. Diskriminimi Racor është një gjë e keqe që I ka penguar shoqëritë në Evropë për shekuj me radhë. Dhe besoj që komuniteti Rom, ashkali dhe egjiptian në Kosovë e ka përjetuar këtë në Kosovë. Një diskriminativ mund të manifestohet në forma të ndryshme, duke filluar nga ato që janë më të ndryshme tek ato që janë më indirekte dhe në serioze. Dhe e kemi politikën e zero tolerancës ndaj gjithë formave të diskriminimit dhe paragjykimit, por kjo bëhet vetëm për një angazhim të përbashkët dhe konkret dhe veprimeve që
ky virus që rënjoset. Revolucioni I antigjipsizmit që nga viti 2010 dhe 2017 nga Parlamenti Evropian është miratuar dhe gjithashtu arritjet në këtë fushë së bashku me Këshillin e Evropës dhe kornizën për strategjitë përfshirjes së Romave dhe për shtrimin e rrugës drejt Evropës ku është një emancipim plot I Romave dhe ku ata mund të jenë qytetarë të barabartë me të drejta të barabarta duke u lejuar atyre që të përmbushin potencialin e tyre të plotë. Kur reflektojmë në statusin e komuniteteve Roma, Ashkali dhe Egjiptiane në Kosovë dhe sfidat me cilët ata përballen duke përfshirë përjashtimin, paragjykimin, diskriminimin, përpjekje dhe veprime konkrete duhet të ndërmerren kundër këtyre fenomeneve. Dëshiroj të përgëzoj qeverinë për miratimin në kohën të fundit të strategjisë për përmirësimin e drejtave të komuniteteve Roma, Ashkali dhe Egjiptiane në Kosovë deri në vitin 2026 dhe për planin veprues korrespondues 2022-2024 e që është në përputhje me kornizën e lartë përmendur të BE-s. BE-s bashku me aktorët e tjerë si OECD dhe shoqërinë civile ka kënaqësinë që ka ofruar mbështetjen për zhvillimin e strategjisë dhe planit të veprimit. BE-ja përgëzon e një që diskriminimi, luftimi I diskriminimit është I rëndësishëm në këtë moment. Strategjia ofron bazën për të arritur qëllimet e përbashkëta dhe tani takon shteteve që ta bëjnë pjesën e tyre kur vjen fjala për zbatimin e strategjisë dhe planit të veprimit. Dëshiroj të theksoj se çelësi apo roli kryesor të organizatave shoqërisë civile, të cilat ato mund ta luajnë në mbështetjen e këtyre projekteve dhe ta zbatojnë rolin me përfaqësuesit e komiteteve dhe qeverisë. Pas në shkrimit të deklaratës, qeveria e Kosovës ka pasur përgjegjësinë për të trajtuar këtë çështje dhe dëshiroj gjithashtu të komentoj për një moment pozitiv nga vitet e fundit ku autoritetet e Kosovës dhe shoqëria civile kanë dënuar incidentet të diskriminimit të cilat I kanë përjetuar anëtarët e komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian në Kosovë. Nëse këto incidente ndodhen përgjithsisht, duhet të vazhdoj edhe ndërhyrja e qeverisë, gjithashtu duhet kemi grupin për mbrojtje nga diskriminimi të komuniteteve Roma, Ashkali dhe Egjiptiane, që tani ka synim që të adresoj shumë çështje që ndikojnë negativisht në këto komunitete të marginalizuara. Gjashëm edhe BE-ja mirëpret lancimin e platformës kombëtare për mbrojtje nga diskriminimi të komuniteteve Roma, Ashkali dhe Egjiptiane, mbështetim qëllimin e tij që shërben si mjet shtesë në luftën kundër diskriminimit. Dëshiroj të përfundoj fjalimin tim duke njohur gjithë punën që është ndërmarrë së bashku, por edhe se përkujtues të gjitha sfidave e që duhet ende të tejkalojmë në mënyrë që të përmirësojmë jetën e atyre që janë më të cënueshmit. Faleminderit. Faleminderit ambasador për gjithë mbështetjen që e keni dhënë. Tani ambasadori Hovanieri, dëshirojmë të dëgjojmë nga ju mendimet tuaja lidhur me këtë çështje. Ju faleminderit të gjithëve, të nderuar pjesëtar të panelit, të audiencës. Është thënë aq shumë dhe ekipi më ka përgatitur disa prej atyre pikave që tashmë veç u mbyllën për efektin diskriminues që ka ndikim të keq në shoqëri dhe ne natyrisht I duar trukasim edhe vendimet e fundit të komunës së Prizrenit për përfshirje në gjuhës rome si gjuhë zyrtare. Në ne që të reflektojnë me një 2-3 mendime. E para, nuk duam që të kemi betimin e Hipokratit dhe që të kemi që të mos bëjmë keq. Duam që të kemi standard më të lartë dhe mendoj se janë 2 mënyra për ta parë këtë çështje. Që të dyjat kërkojnë që të kemi një angazhim të qëndrueshëm dhe folëm kogja shumë për çështjen e parë.
shpesh për historinë e vendit tim dhe edhe pse nuk po e them diçka që tashmë nuk e din, edhe ne kemi sfidat tona, historinë tonë sfiduese me diskriminimin racor dhe diçka që mund të mendojmë, një mënyrë për të menduar për etërit themelues të cilët kanë qenë krejt meshkuj, për fat të keq, ne vazhdimisht kemi dështuar për t'ju përmbajtur atyre idealeve, vlerave dhe kemi këtë përpjekjen e vazhdueshme që të jemi po aq të mirë sa vlerat të cilat i kanë thënë ata në fillim që i kanë vendosur. Dhe kjo që të mos mendoj për shembull natyrisht për Dr. Martin Luther Kingun, i cili një ditë pasi është arrestuar për një është gjetur në burgun e Birmingham dhe ka shkruar një letër shumë të gjatë dhe të gjithëve ju kërkoj, ju nxjes që ta lexoni atë letër aq të gjatë. Unë e lexoj gjithmonë në janar dhe më inspiron, sepse ai ka thënë që padrejtia kudo është dikun është një kërcënim për drejtësinë kudo. Pra, në nivel institucional të shoqërisë civile, ne të gjithë duhet që t'i adresojmë padrejtësitë të vogla e të mëdha dhe më ran në vesh fjala e Isakut dhe modestia e tij koqashtë e kërkesave të tij. Na jep një qasje për çdo gjë që kanë të tjerët, të vijmë në shtëpitë tuaj, të keni miq nga etnitetet e tjera, na përfshini, na lejoni që të jemi si të gjithë të tjerë. Kjo është një kërkesë aq e arsyeshme dhe në strukturë është shumë e vështirë. Pa gjithë ato mënyra se që po përpiqemi edhe vetë qeveria ime, USAID dhe të tjerët jemi duke përpjekur për shembull me trajnimin e mediave, duke përsiguruar që Roma, shkalit, egjiptanit, goranit, bosnjakët që të kenë qasjet në media, po kemi programe të gjuhës angleze me grupe të fëmijëve shumë etnike që të bëhen bashkë në programet e shkencave, teknologjisë, inxhinierisë, në mënyrë që të kemi një fokus të madh, sidomos në komunitetet e nënpërfaqësuara, në mënyrë që të kemi edhe një kohezion social po ashtu me antarët e Roma, Ashkali dhe Egjiptit, që të kemi gjithë ato module të cilat në farë mënyrë kanë qenë edhe ricikluese në Graçanicë dhe në qendrat e tjera. I kemi këto oferta, por megjithatë dëshiroj që të flas edhe për çështjet e tjera, sepse kjo mund të ndryshoj vetëm ne, nëse individualisht, një nga një, personalisht edhe personalisht nuk pajtohem që është ka kërkuar kohë që të ndërtohet ky anti-gjipsizmi. Shpresoj që të mos nevojitet gjithë ajo kohë, dëshiroj që ta sfidoj këtë dhe shpresoj që të më lejoni që të them vetëm një rrëfim. Unë jam rritur në një komunitet shumë të bardhë, një 99% të njerëzve në shkollën time janë dukur si unë dhe në klasën e dytë apo të tretë kemi pasur një nxënës të afrikan-amerikan. Kur s'kisha njoftuar më herët një person të me ngjyrë, ishte i pari, ishte një farë lloj intrigimi për mua, por një prej miqve të mirë që kishte bashkë me të cilin kishim qenë në klasë, ai më shkëmbeu disa ide të cilat për në vitet e 60 ose 70 ishte një fjalë që fillon me shkronjën në n, që një kolegu i tij, një shok i klasës e përdori për këtë shoku tjetër të klasës dhe ai shoku im tha, ne nuk duam që të shkojmë në shkollë me këtë person i cili e ka me personin me ngjyrë dhe miqtë e mi, prindrit e mi kur u ktheva nga shkolla më pyetën se si kishte shkuar dita dhe unë e përmenda atë fjalën të cilën e kisha dëgjuar aty dhe e folja edhe se si shoku im kishte thënë që nuk duam të shkojmë në shkollë me këtë personin me fjalën me shkronjën në. Prindrit e mi shumë shpejt ma shpjeguan se kjo nuk ishte mënyra se si ne ndjeheshim dhe si mendonim, sepse nëna ime ishte rritur në jug të Amerikës të SBA-s dhe kishte parë ajo vetë diskriminimin racor dhe ajo me njëherë e thirri babëgjyshin, babën e saj, dhe i cili ishte rritur në Kentucky dhe ja shpërshkruajti babit të vetë se si që kisha përjetuar unë dhe gjyshi im më tha se ishte shumë
shumë i zhgënjur në mua. Ai ishte krenar me mua, po ta përdorja sërish atë fjalë, ai do të ishte shumë i zhgënjur me mua sepse ne në familjen tonë nuk e lejojmë një gjë të tillë, sepse ai kishte para të drejt për drejt në shkollat e ndara. Kjo ka qenë në vitin 1973 dhe tash fakti që unë mund të tregoj këtë tash që kjo kushtëzimi familjar në familjen time ka qenë se ne nuk do ta bëjmë një gjë të tillë. Prandaj dëshiroj që të gjithë ju, prindrit, gjyshërit, vëllezërit e motra të jenë të barabartë dhe të jenë tolerant ndaj të mos jenë tolerant ndaj jo tolerancës. Dhe këtë shpresoj që të ta arrijmë shumë shpejt. Thank you. It's a very powerful personal story. Faleminderit shumë, është një rrëfim shumë i fuqishëm personal dhe na ndihmon që në të gjitha nivelet këto duhet që të ndryshojnë, jo vetëm në strukturë, por edhe duhet edhe bisedat në tryezën tonë të ngrënjes dhe duhet të marrim përgjegjësi edhe të burrat edhe gratë të cilat janë zyrtar, duhet që të marrin këto parasysh, duhet të kemi ato sfidat të cilat i kemi në autobus, në shkollë, në grupet tona fetare, dhe mendoj se kjo është një thirrje për të gjithë në këtë konferencë. Ndoshta mund të lejoni vetëm që të kaloj te dikush i cili ka një përvojë më të gjatë për të folë, ndoshta do të ishte e dobishme që të dëgjojmë nga Maqedonia e Veriut, ku kemi më shumë se një gjuhë zyrtare dhe shpresoj se do të jetë një praktikë e mirë që të dëgjojmë nga Maqedonia e Veriut rreth përvojave të tyre. Ju faleminderit shumë për do të thonë vi nga Maqedonia e Veriut, nga kryeqyteti i Shkupit. Faleminderit që për ftesën, të nderuar zotri Kurti, kryeministri Kurti, të nderuar ambasador, përfaqësues sektorit civil, organizator, faleminderit shumë për ftesën. Dua t'ju flas pak për përvojën që ka kaluar dhe po kalon Maqedonia e Veriut, e cila ka shumë shka që mund të ofrojë vendeve tjera si model i bashkëjetesës. Deri në vitin 2001, diskriminimi etnik ishte kryefjale e elitës politike të komunitetit shumicë dhe metodë për përfitimin e votave nëpërmjet përndjeljes së frikës nga tjetri. Me arritjen e marrëveshjes pasore të Ohrit dhe ndryshimet kushtetuese, çdo gjë ndryshoi. Sot në Maqedoninë e Veriut mundohemi të vëmë standarde për respektimin e gjitha komuniteteve me qëllim që të njëjtat kenë mundësinë e shprehjes dhe kultivimit të identitetit, siç janë gjuha, arsimi, identiteti dhe kultura. E njëkohësisht kemi edhe një mekanizëm i cili u mundëson edhe qasjen e barabartë në institucione, gjithsesi siç e quajmë ne përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, si dhe parandalimin e majorizimit nëpërmjet të shumicës së dyfisht në kuvend, por edhe në këshillat komunale. Avancimi të drejtave të komuniteteve në Maqedoninë e Veriut u bë, siç thash, fal marrëveshjes kornisë të Ohrit, për nga dhe burojnë parime dhe baza juridike për drejtat e garantuara. Më duhet të theksoj se parimet e marrëveshjes Ohrit kanë karakter universal, kështu përveç të zyrtarizimit të gjuhës shqipe, me këtë marrëveshje ju është mundësuar komunikimin në gjuhën e tyre anëtare dhe komuniteteve si ai turk, rom, bosnjak, serb në disa komuna dhe atë si gjuhë zyrtare përfshirë dhe përdorimin e flamurit kombëtar të komuniteteve. Gjithashtu, të gjitha komunitetet e kanë garantuar me kushtetutë dhe drejtën e mësimit në gjuhën anëtare, ndërsa etablimi i mekanizmave të qëndrueshëm dhe krijimi i mundësive për afirmim të komuniteteve në jetën shoqërore, kulturore dhe politike është i përditshëm. Njëri nga mekanizmat e këne quhet balancer dhe rregullon përfaqësimin e drejtë dhe adekuat të komuniteteve në administratën shtetërore dhe publike dhe me të njëjtën i është dhënë një kohë punësimit të komuniteteve, gjithsesi rritjes së përqindjes së tyre në administratë, që më parë ishin shumë larg përqindjes së tyre zyrtare në regjistrimet e mëparshme të popullsisë. Ky instrument nuk vlen vetëm për Maqedonin si dhe shqiptarët, por edhe për të gjithë të tjerët, dhe kjo ka bërë që të vinë në shprehje edhe romët, vlehtë, turqit, bosnjakët, serbët, por edhe të tjerët. Nëse më parë bashkësitë e vogla etnike
pothuajse nuk I kapte fare statistika, tash ata ndihen shumë më afër të dhënave të fundit statistikore të janarit të vitit 2022. Nëse krahasojmë strukturën etnike që doli nga regjistrimi I fundit I popullsisë, do të shihet se te bashkësitë, përqindja e përfaqësimit është afruar me atë të pjesëmarrjes së tyre në numrin e përgjithshëm të popullsisë. Për mbrojtjen dhe promovimin e drejtave të komuniteteve, në vendin tonë u themelua dhe Ministria për Sistemin Politik dhe Marrëdhënie dhe Bashkësive. Të dashur pjesëmarrës, angazhimi jonë është I vazhdueshëm për të pasur një shoqëri të harmonizuar mes bashkësive etnike. Dhe ky angazhim ka bërë që të zhdukim rastet kur prindërit ishin gatshëm që fëmijët e tyre të çojnë në shkollë më të largët, për shkak se në shkollën më afër ka shumë nxënës rom, diçka ngjashme sikur se tha dhe ambasadori amerikan. Ku shkollat ishin të ndara në ndrimin e parë dhe të dytë në baza etnike racore, ose ndërtesa e shkollës ishte ndarë në 2 pjesë. Ka përfunduar koha kur kishim frikë se komunikimi mes personave me bashkësi të ndryshme etnike mund shkaktoj incidente. E vërtet e hidhur është se ka pasur dhe ka prindër që protestojnë, kanë protestuar kundër hakjes së paraleleve në një gjuhë tjetër, sepse nuk kanë dashur që fëmijët e tyre të kenë kontakt me nxënës të një etnie tjetër, të një rase tjetër, kur mjekët dhe infermierët e kanë shkelur edhe betimin e Hipokratit duke refuzuar të japin trajtimin e duhur pacientëve rom, kur disa pronarë diskotekash apo lokalesh të ndalojnë hyrjen pjesëtarëve të kombësisë rome, raste që edhe kanë ndodhur dhe që të dimë. Them shpesh që lojaliteti I qytetarit ndaj shtetit varet nga lojaliteti I shtetit ndaj qytetarit. Sa më lojal që është shteti ndaj qytetarit, aq më lojal është edhe qytetari pastaj ndaj shtetit. Legjislatura në një anë, si bazë eliminimit të diskriminimit në bazë etnike, racore, fetare, gjukësore dhe të tjera, duhet përcillet me procesin e vështirë të çlirimit, siç tha dhe kryeministri Kurti, të çdo njeriu nga paragjykimet që ka për të tjerët. Shumë ju falenderoj për vëmendjen.